Okay. Yes, no, I think it's very important. And thank you that you managed to organize it. Before we start, let you know that our time? 1 hour and 15 minutes, because at 3 o'clock I have a very important meeting in the conference in my office, so we can put ourselves to this timeline. I can still do something. Këto, Lule, ku janë këto të po për merësh se na kena me po shqepa ka me pas a kanë tash gjithë a muj me testus? po në të përkthem tash në gjuhën angleze që përkthemet. Nderuara ambasadora Apostolova, të nderuar anëtar të delegacionit të ambasadorës, më lejoni që në emër të Komisionit të Arsimit ju përshëndes, ju falenderoj për interesimin tuaj për punën e komisionit tonë dhe po ashtu për gjendjen në Arsim në Republikën e Kosovës, që është njëra nga çështjet më të rëndësishme ne SFOKu si komision e konsiderojmë të vendit. Spori dëshiroj t'ju njoftoj shkurtimisht me detyrat e komisionit të arsimit, që nuk dallojnë shumë prej detyrave të komisioneve tjera, dhe pastaj edhe planit të punës dhe objektivave tona. Detyra e komisionit është që t'i shqyrtoj projektligjet që vinë kryesisht prej qeverisë, që zakonisht është sponsoruese e projektligjeve, po mund t'jenë edhe projektligje që vinë nga anë të tjera, duke e përfshi këtu edhe projektligjet që mund të inicohen edhe nga 10.000 qytetarë, po edhe nga deputet dhe kështu me radhë. Një çështje tjetër po ashtu me rëndësi e komisionit është mbikëqyrja e punës së institucioneve e jona si komision e institucioneve të arsimit, kulturës, rinijës, sportit, inovacioneve dhe shpesh ne shqyrtojmë ligje, verifikojmë se sa po respektohen ligjet të cilat tani më janë në fuqi. Detyra jona po ashtu është edhe vizita që ju bëjmë kryesisht institucioneve të arsimit, kulturës dhe të institucioneve të cilat janë në linjë me komisionin tonë dhe e bëjmë edhe shqyrtimin e raporteve të agjensive ose këshillave të pavarura të cilat po ashtu lidhen me komisionin tonë. Gjatë këtij viti ne i kemi përfunduar 4 ligje të cilat kanë kaluar në lexim të parë dhe ne i kemi 2 kanë kaluar edhe leximin e dytë dhe 2 të tjera ne si komisioni kemi përfunduar, tani do të shkojnë në kuvend dhe të aprovohen. Njëra ndër këto ligje që dëshiroj ta veçoj nga gjitha të tjerat është ligji për inspektoratin e Arsim, pas aprovimit të cilit ne shpresojmë se do të ndikon shumë në ngritjen e cilësisë në Arsim në Republikën e Kosovës, njëra nga sfidat e mëdha që i ka arsimi në Republikën e Kosovës. Tani kemi filluar punën në ligjin për mësimdhënësit e viteve të 90-ta dhe jemi duke i monitoruar 2 ligje, njëri është për trashëgëmin kulturore dhe njëri për donacionet.
Komisioni po ashtu ka vizituar Ministrinë e Arsimit, Ministrinë e Kulturës, Këshillin për Trashëgiminë Kulturore, kemi vizituar edhe shkolla, Universitetin e Prishtinës, kemi takime, planifikojmë gjatë këtij muaji ta kemi një takim me të gjithë rektorët e universiteteve publike, pra Komisioni po e bën aq sa i ka kapacitetet e saj, punën që do duhet ta bënte në mënyrë që të ndihmojë që arsimi të ecë përpara. Si komision kemi organizuar edhe 2 tryeza gjatë këtij viti. Njëra tryezë ka qenë për mësimin parashkollor, që e konsiderojmë çështje shumë të rëndësishme, dhe tryeza tjetër ka qenë për një kategori të veçantë të qytetarëve, bëhet fjalë për fëmijët me nevoja të veçanta, për të cilat kemi organizuar një tryezë dhe i kemi nxjerrë në pat të gjitha pengesat që kjo kategori ka dhe nevojat që i kanë si kategori e veçantë. Po ashtu me 19 qershor, bashkë me 11 organizata tjera, ku pjesë ka qenë edhe përfaqësuesja e zyrës suaj, po aty kanë marrë pjesë edhe Gizi, edhe UNICEF, edhe Save the Children, Banka Botërore, Fondacioni Friedrich Ebert, Sindikata e Arsimit dhe kështu me radhë, aty është organizuar një tryezë rrumbullakt kushtuar prioriteteve në sektorin e arsimit parauniversitar. Ne si komisioni në përbërjen e mëhershme, gjatë vitit 2017, i ka propozuar kuvendit një rezolutë që arsimin të nxjerrë si prioritet kombëtar, kuvendi e ka bërë një gjatë të tillë që në janar të vitit të kaluar, po fatkeqësisht ai rezolut ka mbetur vetëm një dokument diku në sirtarët e kuvendit, i cili absolutisht nuk ka respektuar, sepse as në ndarjen e buxhetit për vitin 2018 dhe as pika tjera që obligojnë Ministrinë e Arsimit nuk janë realizuar gjermëtan. Ministria e Arsimit, bashkë me 11 organizata tjera, me 11 nëntor të vitit 2017, e promovoi fushatën për arsim më të mirë në Republikën e Kosovës. Ne përshëndesim të gjitha përpjekjet e Ministrisë, sidomos edhe të faktorëve, organizatave ndërkombëtare që po e ndihmojnë arsimin dhe janë të interesuar që edhe më të tjerë ta ndihmojnë. Si komision jemi të bindur se arsimi në Kosovë nuk do të ecë përpara me fushata, po do të ecë përpara vetëm nëse ne i rrisim investimet, nëse organizohemi më mirë në fushën e arsimit, nëse punojmë në mënyrë konsistente që arsimi në Kosovë të jetë prioritet, të ngritet cilësia në arsim, që t'i orientojmë të rritë herët dhe ata t'i lidhim me tregun e punës në mënyrë që kur t'i përfundojnë studimet, ta shohim perspektivën e tyre në vendin e tyre dhe të mos jenë të pa shpresë dhe të mos shqetësohen dhe të interesohen vetëm për liberalizimin e vizave, që jemi shumë të sigurt se nuk është zgjidhje për gjeneratat tona. Prezenca juaj në mesën e komisionit, interesimi juaj për punën tonë dhe për arsimin në përgjithësi, na jep shpresë se edhe ju si një përfaqësuese e Bashkimit Evropian do të kontriboni bashkë me ekipin tuaj që synimet tona të bëhen realitet. Edhe ne ju faleminderit dhe ju lësë që ta merrni fjalën. Thank you very much, Chair of the Assembly Committee, Mr. Cortesi, honorable members of this extremely important for the EU committee, which is of education, culture, youth and sports. I would say that this is one of the most important for us committees. Thank you for having us today.
I'm here with my team from the office, but as well with us is our expert who is at the moment assisting Ministry of Education, who is GIZ personnel. Once again, I think that it's extremely important to have a very good cooperation between us, the EU, and especially your committee. Why? Because Kosovo is the youngest democracy in Europe, and because Kosovo has a population which is under 25, maybe half of the population. So as I have said already on many occasions, the reform in education is not only a must, but every day through which this reform is delayed is a crime against the young generation of Kosovo. That's why I want to stress how great importance holds your committee. We have, as EU office, identified education as one of our key priorities, and into the recent years, I'm not, humble to say that it is our main priority. Nevertheless, we all know that education, as you rightly said, is on one side financial assistance, money, and here I just want to tell you that the EU has dedicated quite generous support for education. For example, in IPA 2016 envelope, this is the instrument for pre-accession, we have invested some 6 million euros only in educational sector, and we intend to increase this sum of money to 12 million and 50 million respectively in IPA 2017 and 18 package. The sum say it all. This is really our priority. Second, you probably know that education is one of the main priorities, not only in the Stabilization Association Agreement, but as well on the European reform agenda. This is actually the action plan through which Kosovo approaches the EU. So, saying all this, I would like to say that so far in education, the EU has invested 34 million. When I heard that figure, I asked my staff where our money has gone. Because if we see last PISA results, and if you read the report which was prepared by assessors from GIZ, and I'm sure that especially your commission has read that report, the analysis of the educational sector is devastating. So that's why, and moreover, we decided and we shall engage and committed to engage into the educational reform, not only now, it is going to be a long process. This is a process which is going to give results in the medium and long term, unfortunately. That's how it is in education. So, I am extremely happy that on in January 2017, Kosovo political parties actually united themselves around the national priority education. And I hope very much that we together, with the EU and you in this commission, are going to help us that this priority is not kept somewhere in the drawers, as you said. So, I am coming back to the status quo in the educational sector at the moment. As I mentioned, we had a very profound analysis which is done by GIZ, and which brings us to the immediate conclusion that reforms need to be done in the educational sector. And we have decided that the reform, which is going to be a long, painful, and of course costly, has to start first with the Ministry of Education. So, what we have done so far? We have requested GIZ to prepare an action plan through which we are going to formalize the reform in the ministry first, because I think that we have to work on several levels. One, of course, very important is the legal framework, as you said. Important laws need to be passed, but at the same time it is crucial and extremely important to have the changes in the ministry first. So,
I'm very happy that because of the advice which we are providing at the moment to the Minister through our international and local experts, we have already a new organigram of the Ministry which is prepared and just yesterday was actually presented to us. I want to report to you that yesterday I had extremely important meeting. It was a meeting with the whole leadership of the Ministry of Education. The Minister, the Secretary General, all Deputy Ministers were there together with the political advisor and our expert, of course, who is advising the Minister. I must tell you that I realized for the first time how difficult will be the reform. You have to know that there is strong resistance to the new organigram into the Ministry, and I'm sure that many of you already are informed about that through political parties or through other experts who are working in the Ministry. But I am going to reassure you that this reform is very important for us, so we are not going to give up. Whatever time, funding and efforts it will take, we are ready to give it. So, the first step is the new organigram, which, of course, is an optimal structure how the Ministry should be organized. For the time being, there were duplications of functions into the Ministry. There were directorates which were performing one and the same function, with people who were receiving salaries and who were doing one and the same job. Now, in the new organigram, we have an optimal structure which is based on international experience and which is tailor-made for Kosovo. What we would like to see now is a very sound vetting procedure, which means that the senior management of this ministry should be at the level of expertise, moral conduct, and responsibilities which the educational sector necessitates. I have asked my British colleague to assist us in this, because you may know that there is already an agreement between Kosovo government and the British company, which is assisting into selection procedures of senior officials. In order to have a very transparent process, I am looking for the British assistance to help us to verify the competence, eligibility and preparedness for all these senior officials to perform their tasks. This is going as well to be a very painful process. As I said, there is strong resistance, but we all together have to gather around this very important task. Why? Recently, you read in the press that there were some accidents about people of the Ministry of Education which do not bring the moral conduct of Kosovo vis-à-vis international community to a very high extent. And I'm not going to speak with names, but I'm sure that you all know what I'm speaking about. To work in the educational sector is a very high responsibility because of the fact that Kosovo has the youngest population and because of the level of education at the moment in Kosovo. We know that historically Kosovo was very much unfortunate because the educational sector was banned, Albanian system was not allowed, as we know, in previous time. So now, actually, the educational system starts from scratch. It has to be modernized, and it has to be at the level of European educational system. So we are, of course, ready to help you. I am sure that you, as parents, are also looking into this to be a very achievable goal. So, I would like to say that we expect the new organigram of the ministry to be adopted after some consultations from Ministry of Public Administration in the next 1 or 1.5 months, and it needs to be approved by the government. After that, I hope that the ministry will swiftly follow up with the implementation of this organigram. And it is extremely important that people with expertise and with decisiveness really take the positions which are crucial in this ministry. Here I want to make one very important comment. I heard from some places
that the EU is trying to do, or in a way the actions in the ministry are as if some kind of a cleansing, political cleansing of different directors and senior management in the ministry. This is absolutely not true. We are not speaking about political cleansing. We are speaking about expertise and responsibility of the people who are going to have these high posts. We do not, in a way, we are not interested which political parties these people come from. They can come from any political party. What we are interested in is that these people show very high expertise, responsibility, and high moral competence. So this is what we are going to insist on. That is why I think that we all together have to look in a positive way towards these reforms, because they are going to bring a positive result. And this is not to be antagonized or to be seen as some kind of interfering into internal affairs of the Ministry of Education. I would like to say that we are following closely the development of the law of higher education, which we hope it will come to your way before September, because this is a very important law. We have provided, by the way, expertise, because maybe you know that in my office we have a whole section which is called legal review mechanism. These are experts, lawyers from our member states, who are providing to your institutions legal advice for good practices, international good practices, and we are advising you how the laws which you are adopting could be harmonized even now to the EU acquis communautaire. So we have done that, and we have submitted, of course, this law. We want as well, through our proposal, to ensure transparency in recruitment and academic promotion of staff, strengthening quality assurances and independence of accreditation agency, and increased autonomy and integrity of higher education. This is the aim of this law. After that, of course, I want to say several words, if you allow me, on the accreditation agency. Recently, there was a change into the leadership of this, the management of these agencies. And we think that these changes, which were done hastily, are going to affect the prospects of the agency to become readmitted to the European Quality Assurance Register. As you know, it was excluded some time ago. And I think that this is very worrisome for Kosovo, because Kosovo needs to be included in all international fora where you can have exchanges. So I discussed this issue at length with the minister, and I encouraged him to proceed swiftly with an open and transparent recruitment process, because this is going to be the action which is going to revert and to bring back the credibility of the Kosovo institution vis-à-vis European accreditation agencies. We are happy to observe the process, as we have for the appointment of the board members, and the Law on Education Inspectorate, which you just mentioned, is equally important, and I want to thank your committee for your good work which was done there. You mentioned one law which is a big concern for me, so if you allow me, I would like as well to share my opinion. You mentioned the law on the pensions of teachers, which was recently discussed, and I'm happy that you yourself brought it, because I was not sure that it is of interest to be discussed today. Nevertheless, I think that this is an important piece of legislation which needs to be seen from all sides and all repercussions which it brings once adopted. Maybe you saw that today the administration of the legal services have decided the association to go on strike, because as well they want 100% rise of their salaries. Not even to mention other syndicates who as well have made the same proposal as the teachers for their pensions in the same period of time. So let me be here very open. Of course,
investimet në arsim dhe shkollja prioritet e arsimit do duhet bëhej jo vetëm në letra, por një realitet i gjithë shoqërisë kosovare. Rekomandimet që vinë për juve janë të mirësuar për neve, mirë po unë besoj që edhe subjektet politike secila e kanë interes pra që arsimi vërtet të jetë prioritet. Por është kjo sot aktualisht, unë mendoj që ju. Mundem mundem secili me dhënë kontributin këtë drejtim. Nëse fillohet nga një çdo herë e kam thonë fjalët e mia kur e kam pas fjalën për depolitizimin e arsimit. Pa e depolitizuar arsimin, problem që mundem me pas rezultate. Vazhdimisht ne kemi miratu ligje, por kemi edhe ligje të tjera që e pamundsojnë nga se japin të drejta qoftë kryetarëve të komuna për zgjedhjet drejtorëve në shkolla janë ligjet në fuqi, që fatkeqësisht japin këtë drejtë dhe unë konsideroj që në momentin që një kryetar i komunës, pa marrë parasysh kushdo që të jetë ai, apo kryetare, e ka mundësinë e zgjedhjes së një drejtori të shkollës, unë mendoj që kjo është krejt politike. Po këtë ligje kemi mundësi, e kemi domethënë nëse zgaboj është ligji për qeverisje lokale. Megjithatë, unë e përkraj fuqishëm insistimin e juaj që një organogram i ri të ndodhë nga mashtë. Këtë ide që ju sot po e thuni, e kam thonë vazhdimisht edhe e tham në takimet që i diskutojmë neve. Domethënë, patjetër se duhet me fillu prej mashtit. Dhe kudo që ne nuk mundem sot që cili do prej ministrave e arsimit, dëshira ime ose mendimi im personal, është që Ministrinë e Arsimit mos ta udhëheqë dikush prej politikës. Mirë po, a do të ndodhë kjo sot? Unë tham që është paksa e vështirë. Po megjithatë, me fillu gjithçka prej zerës, ndoshta nuk e di. Me marr diçka që është ndërtu ndër vite, por ajo që është substanciale, që është e mirë, po. A kemi nevojë për një hap të shpejt? Po. Pajtohemi që çdo vit kemi regres në arsim. Dhe në këtë drejtim unë fjalën time po e përfundoj këtu, nga se po me insistu vazhdimisht secili prej neve që me qenë prioritet dhe mbi gjitha kur diskutohet buxheti, të gjithë së bashku me insistu që buxheti për arsim me qenë i dedikuar, domethënë në këtë fushë buxheti që është me interes për gjithë, jo vetëm për rini, por për gjithë vendin. Sepse në fundit interesi jonë është pikërisht aty. Sado që arsimi dhe shëndetësia nuk shkojnë, nuk janë larg, një arsim cilësor dhe një shëndetësi konsideroj e shëndoll, investimin këto dy fusha për mendimin tim do të ishte nevoja më urgjente e vendit tonë. Pra dhe njerë pajtohem 100% që një po pres me pa durim që kjo të kaloj një organogram i ri, por është mirë me pa, unë personalisht nuk e kam pa, nuk e di dikush për antarëve të komisionit, e ka pas këtë. Është mirë me pa së të neve si antarë të komisionit dhe me pa se çka mundem ne me bërë këtë drejtim. Faleminderit. Faleminderit deputeti Arziu, tani ka fjalën në kryetarja e dytë zonja Meferasheni. Faleminderit kryesus. Hvala vam, dobro ste došli. Ja sam navikla sa vama na bosanskom, mogu na bosanskom. Volela bi na turskom da govorim, ali da ne bude 3 prevoda. Imamo prevoda, ali da ne bude 3 puta prevod, zbog toga kako sam navikla, tako su. Hvala vam. Dobro ste došli. Prvo se zahvaljujem za vašu podršku. Kao turska zajednica, znate da obrazovanje se vrši na turskom jeziku od predškolskog do srednje škole i u 2 državnog univerziteta. Turska zajednica radi sa planom programom Republike Kosova i to znate. Mi kao predstavnici turske zajednice radimo po tome što možemo bolje za obrazovanje i to radimo sa kolegama u komisiji i u parlamentu. Ali ako govorimo o obrazovanju,
onda treba da podelimo po meni na albanskom, na turskom, na bosanskom, na romskom. Jer, zašto kažem ovo? Jer pojedinačne zajednice imaju pojedinačne probleme. Zbog toga treba posebno da se priča o tome, ali sad i nemamo vremena puno i kako je prava i interesa zajednica zagarantovana i sa Ustavom i sa zakonima, to se odvija. Ali imamo još nekih problema, na primjer, psiholozi i pedagozi. Imamo u 85 škola, ali nigde nisu u tom školama gde su manjinske zajednice, u stvari zajednice gde su, tu nemamo ni pedagoga, ni psihologa. Po tome treba posebno da se radi. Mi kao komisija radimo po tome, ali tražimo i od vas i vašu podršku za to. Ili za udžbenike. Na albanskom jeziku imamo malo više udžbenika, ali na turskom jeziku imamo od 1. do 9. razreda, ali posle u srednjom školu nemamo. Zbog broja manjinske zajednice, tu nam je problem, ali i po tome treba da se govori pa da nemamo te prepreke. Ako govorimo o penzijama, mnogo je važna prevremena penzija, to važi za sve nas, ne samo za zajednice. Prevremena penzija za one nastavnike, za one prosvetne radnike ili radnice koji nisu sposobni za rad. Naprimjer, ima 50 godina, ne može da ide u penziju, a nije sposoban za rad, ili bolestan je, da kažemo, to je najvažnije, on mora da čeka do 65. godine, a to je, znate i vi, rade nastavnici sa decom. To je problem. Verujem da je negde u prevodu problem. Čula sam Arsim je mi ščiptar. Ne verujem da ste rekli vi to. Ne verujem da ste rekli, ali u prevodu možda. Znate i vi da se odvija i na albanskom jeziku, i na turskom jeziku, i na bosanskom, i na romskom jeziku. Zbog toga verujem da je u prevodu neki mali problem, nije kod vas. Ponovo se zahvaljujem i vidimo se ponovo, mi ćemo kao 6+, predstavnici manjinske zajednice, tražit ćemo od vas da imamo i mi kao grupa sa vama jedan program i predsjednik komisije da bude sa nama ili cela komisija pa da imamo bolje obrazovanje na Kosovu. Hvala vam. Faleminderit në kryetare, fjalën e ka kërkuar deputetja Recep Bunjo. Po të mamat në shurë. Faleminderit për ardhmën tuaj në këtë takim të përbashkët, takim më së domosdoshëm. Takim më së domosdoshëm sepse arsimi në Kosovë ka jashtëzakonisht mangësi të mëdha. Kjo thuhet edhe në raportin e progresit që nuk kemi të arritura në Arsim dhe neve në Republikën tonë na mungon jashtëzakonisht një investim më i madh i qeverisë dhe i politikave të mira për arsimin në të gjitha gjuhët, të gjithë minoritetet që jetojnë në Kosovë. Fillimisht dua të theksoj se më vjen mirë për fondet e BE-s dhe normalisht që Kosova ka nevojë për fondet dhe ka nevojë për mbështetje në arsim edhe nga organizata tjera, mirë po neve kemi nevojë edhe për ekspertë të jashtëm të arsimit që të ndihmojnë në procesin dhe në reformat në arsim. Fillimisht reformat ju e thatë që duhet të fillojnë prej ministrisë, po neve duhet të bëjmë reforma edhe në prej nivelit më të lartë deri në nivelin lokal. Sa i përket studentëve dhe nxënësve tanë të cilët duhet i përgatitur për tregun e punës, atyre duhet ju kushtohet një kujdes më i veçantë për shkolla profesionale, sepse nëse duam një rini të përgatitur profesionalisht për treg të punës brenda dhe jashtë vendit, atëherë neve duhet të investojmë më tepër në shkolla profesionale. Në këtë rast ne si Komisioni i Arsimit, e tha kryetari i Komisionit, jemi në gjendje dhe
me bashkëpunu me secilin prej jush veç e veç për të mirën e fëmijëve tonë. Duhet edhe reforma e ligjit, domethënë për arsimin e lartë, duhet të vijë në kuvend sa më shpejt që është e mundur dhe të jetë një projekt ligj i mirë dhe i arsyeshëm i cili ndihmon arsimin në Kosovë. Këtë rast neve ju japëm bashkëpunimin tonë që e kemi dhe kishëm dashur që fondet të rriten edhe në nivel qeveritar edhe në nivel lokal, sepse në shkollat tona mungojnë pedagog, psikolog, mungojnë mësues mbështetës, ku kemi edhe fëmijë me aftësi të kufizuara dhe nuk kanë kushte absolutisht të mira që të zhvillojnë mësimin në klasë apo të veçanta apo të bashkangjitura. Tani ata fëmijë janë në klasë të bashkangjitura dhe nuk kanë mësimdhënës ndemës që ju ndihmojnë atyne, po gjithçka mbaret prej mësuesit lëndor. Dhe krejt ky bashkëpunim i juve me neve dhe me gjithë këtë vullnet të mirë, ne kemi edhe vullnet si komision, edhe si qeveri duhet të ndryshohet dhe nuk ka me rëndësi politika apo partit politike, po ka me rëndësi gjeneratat e ardhshme që të jenë të shkëlqyeshme në Kosovën tonë. Faleminderit. Faleminderit deputete, fjalën e ka deputeti në Zirqosh. Faleminderit nderuar kryetari i komisionit, nderuar zonja ambasadore, nderuar bashkëpunëtorë, gjithsesi kolegë të zyrës së BE-s që jeni sot prezent në takimin tonë. Unë dua t'ju falenderoj edhe për prezencën e ditës së sotme, po gjithashtu edhe për atë që keni bërë për arsimin e Kosovës që nga ardha juve si mision ka pas lufta. Kam qenë pjesë e Ministrisë së Arsimit një kohë dhe i di ato investime dhe atë punë që keni bërë në mbështetje edhe profesionale edhe financiare për arsimin në Kosovë. Unë për shkak të arsyes se nuk kemi një kohë shumë, kam menduar se do të jetë një takim pak më i gjatë dhe do të kemi një minutazh më të madh, sepse për arsimin në Kosovë mendoj që ka pas shumë çështje, shumë tema me diskutuar dhe koha duhet të ishte pak më e gjatë. Unë po duket se këtu disa probleme që sot ballafaqohet arsimi në Kosovë, duke filluar nga edukimi parashkollor. Ju e dini problematikat në edukimin parashkollor, një përfshirje shumë e vogël e fëmijëve në këtë nivel të edukimit. Kemi edhe aspektin edukativ, aspektin e mirëqenies dhe shëndetit, cilin mungon pakikisht me këto. Po besoj se të gjithë e dimë që kurrikula për moshën 3 deri në 6 vjeçare është përfunduar, me edhe standardet për në femërinë hershme janë të përfunduar, meqenëse është një arritur e mirë dhe konsiderueshme, po shpresoj që edhe në të ardhmen shumë shpejt të jetë edhe kurrikula për moshën 0 deri në 6 vjeçare. Po ashtu e dini sa institucione, besoj se një të njoftuar me ju, po ashtu sigurisht që shumë komuna në Kosovë nuk kanë akoma një objekt, një qerdhe publike. Për fat të mirë ka qerdhe private në shumë komuna të Kosovës, që në disa ku përfshihet një numër shumë i madh i tyre, mirë po kemi problem licencimin dhe akreditimin e atyre qerdheve. Po ashtu stafi edukativ që punon ato qerdhe nuk ka përgatitje në duar profesionale. Po të gjithë e dimë që një edukim jo adekuat, jo i drejtë ndikon shumë pastaj në moshën e tyre dhe në arsimin edhe fillor dhe të mesme dhe në arsimin universitar. Rezultatet kanë treguar që sa më shumë që investohet në edukimin parashkollor, suksesi, cilësia do të jetë shumë më e madhe edhe në tërë jetën pastaj të një personi që përfundon edukimin parashkollor. Po ashtu përmend edhe arsimin me nevoja të veçanta, fatkeqësisht së disa për më përkthyesi këto, ka duhet në dëgjuar përkthyesin. Fatkeqësisht kemi një rënje të pjesëmarrjes gjithsesi të përfshirjes së fëmijëve në edukimin me nevoja të veçanta. Unë konsideroj që edhe IPA fondet, edhe BE-ja, po edhe të gjithë mekanizmet e tjera duhet me pas parasysh të ndihmojmë këtë kategori. Në Kosovë ka disa problematika të tjera që ndoshta në bazë të asaj që kemi qenë edhe pjesë e strukturave të Ministrisë së Arsimit, ka shumë familje që nuk janë apo në shumë familje nuk janë të ndihmuar ka fëmijë me nevoja të veçanta. Mendoj se duhet të jemi se ta kemi parasysh edhe këto që edhe në IPA fonde arsimi me nevoja të veçanta të jetë në një përfshirje ose gjithsesi të ndohet edhe buxhet shumë më i madh se aktualisht që është. Nuk po du më marr shumë me problemet e tjera, pastaj dim problemin e kuadrit mësimor. Jo dini që ne kemi dalë nga një sistem socialist komunist në këtë sistemin me demokraci të re, përgatitja e mësimdhënësve ka qenë në frymën e komunizmit, socializmit, pra kemi një përqindje të madhe të mësimdhënësve aktual që punojnë në sistemin tonë shkollor, që kanë përgatitje të vjetër, pra me qasje të vjetra në kurrikul, jo me kurrikulin e re të bazuar në kompetenca, edhe pse janë bërë disa trajnime, edhe pse po synohet që fakultetet e edukimit në Universitetin e Prishtinës dhe gjetjet që të kenë një përgatitje sa më solide, kështu që ne konsiderojmë që me përgatitjen sa më të madhe, sa më të mirë,
profesionale të mësuesve aktual do të ketë edhe sukses, edhe raportet e PISA-s, edhe analizat që mund t'i përgjigjesë apo kushdo tjetër do të dalin rezultate shumë më të mira edhe në të ardhmen. Kolegët e përmendën për bashkëpunëtorët profesional, mendoj se ju e dini problemet aktuale sot që po ndodhin jo vetëm në sistemin arsimor të Kosovës, por sistemet arsimore të botës. S'po flas për SBA që dim sa raste ka ndodhur me fatalitet, 22 apo 4 raste në SBA kur ndodhin, çka mund ndodhin në Kosovë. Kështu që ju dini se jemi në shoqëri dalin nga lufta, unë konsideroj që duhet të jepet prioritet edhe në fondet të ndryshme nga Ministria e Arsimit që bashkëpunëtorët profesional të kthehen në shkollë. Domosdoshmë të kthehen në shkollë sepse do të kontribuojnë edhe në ngritjen e cilësisë, edhe në një punë shumë më të mirë, edhe të gjendjes së përshkrimit të gjendjes së fëmijëve në ato shkolla. Po besoj se uli kemi kryer disa gjona, po ajo që dua për mos më bëj tepër sekretari po më shqetëson kështu që në minutën se di që kur të më qyr, më ka thonë se të qyr më kon më i shkurt. I kemi unë e konsideroj. Besoj se të gjithë e dim që ligji për arsimin e komunave derivon nga paku i atysohet, edhe unë konsideroj që është një problematikë jashtëzakonisht e madhe, gjithsesi nuk ka treguar me rezultat me ato që komunat kanë dhënë arsimin. Unë i them shumë sinqerisht, mendoj se mund ta bëni në ajlon tim ose në analizë ose mund të ketë edhe ekspert të arsimit. Më shumë kryetari i komunës, gjithsesi drejtori komunal i arsimit të shmohet me procedura teknike administrative, sa me probleme të zbatimit të kurrikulës apo të vlerësimit të performancës së ndonjë mësuesi. Unë mendoj se është një ligj që ne në këtë fazë nuk di sa kemi mundësi me ndryshu, po unë jam shumë i sigurt që sa më shpejt që ndryshon ky ligj për arsimin e komunave, aq më shumë sukses do të kenë në menaxhimin e punës tyre dhe kryetari i komunës për shkollat që kanë në nivel të komunës, gjithsesi drejtori komunal i arsimit. Po ashtu sa i përket aspektet të mësues, unë kisha lutur që sinqerisht kanjëherë kemi probleme edhe në arsimin e lartë, shumë institucionet e arsimit të lartë ballafaqohen me aspektin e kërkimeve shkencore, edhe pse analizat e fundit Bermetriksi ka treguar që Universiteti Publik Hasan Prishtina në Prishtinë ka treguar një rezultat më të madh, po jo universitetet e tjera, gjithsesi 2-3 universitete dhe konsiderojmë që duhet të jenë edhe ata në nivelin më të lartë. Kërkimet shkencore janë shumë, edhe lumtimet shkencore janë shumë rëndësi, gjenerojnë buxhet për vetë institucionin, po gjenerojnë buxhet edhe për vetë shoqërinë dhe ndihmojnë edhe në zhvillimin edhe të shoqërisë, edhe të Kosovës, po edhe në përgjithësi edhe shoqërisë tjetër. Sot është një fat i mirë që një njeri i mençur, dhe tham kushtimisht i mençur, një njeri i përgatitur në mënyrë të duhur mund të funksionojë, të veprojë, të jetojë në Kosovë, po mund të kontribuojë në nivelit të dijes së kërkimeve shkencore anë mbën botës. Kryetari nuk studi shumë sa zvota, po buxhetin besoj se të gjithë e dini të arsimit. Edhe pse gradualisht në çdo vit është rrit buxheti i arsimit, po me këtë buxhet edhe me këto që ju tha ambasadorja, ne dim sistemin e viteve të 90-ta, çush kemi dal, çfarë punë është bën atko, me pas buxhet 90% të buxhetit të Kosovës për arsim do të jetë pak se le më me këtë 4% të GDP-s tonë që e kemi buxhetin, pothuajse që kemi marrë një farë statistike botërore, po s'mund të krahasojmë me vendet që kanë një sistem shumë më të zhvilluar dhe që kanë buxhet shumë më të madh. Edhe përkundrazi fëmijët në Kosovë dhe në humbri përqindjes e fëmijëve në Kosovë është aktualisht është solid, është mirë, po duhet të jetë edhe më nivel të duhur, për shembull, në aspektin e asaj sa mund të ndohen për kokë të fëmijët, sa mund ndohet buxhet. Unë i falenderoj kryetarin se të aprovon domun. Paka. Faleminderit zoti Çoçaj, fjalën ka kërkuar deputetja Nagasi. Faleminderit. Kryetar, zonja Apostolova, faleminderit shumë edhe që jeni sot këtu me ne, po edhe për vëmendjen që i keni kushtuar arsimit, sidomos kohëve të fundit, edhe për insistimin e juaj që vërtet të ketë profesionalizëm edhe të kontribuojmë në përmirësimin e cilësisë në arsim. Sigurisht se gjatë gjithë këtyre viteve BE-ja ka investuar edhe në aspekt përmirësimit infrastrukturës në shkolla, po edhe në reforma të cilat për hir të së vërtetës nuk është se kanë qenë të pakta në sistemin e arsimit, domethënë në Republikën e Kosovës së paku 3 herë kemi kaluar në reforma të mëdha, e të cilat po shihet se nuk i kanë japur rezultatet të cilat i kemi dëshiruar. Andaj unë e shfrytëzoj këtë rast që domethënë të kërkoj vëmendjen e juaj që ashtu sikur se ka ndodhur në mjaft programe që janë investuar, për shembull ku implementues ka qenë gizi ose projekte që vërtet kanë kërkuar respektimin e cilësisë, të jeni të kujdesshëm edhe të shfrytëzoni ndikimin e juaj që mos të kalojmë në reforma sa për të thënë që janë bërë trajnime ose janë bërë ndryshime, por që
të insistoni që vërtet këto reforma të përmbahen kriterieve të caktuara sakt dhe të cilat do të mundsoni një përmirësim të cilësisë në këtë drejtim. Ju sigurisht ju kujtohet takimi që kishit dikon në mars me minit kur u diskutua për planin strategjik të arsimit, ku Ministri i Arsimit edhe në atë takim e pranoi, domethënë hapur se arsimi nuk është prioritet i kësaj qeverisje, dhe këtë e kanë treguar jo vetëm me ndarje të buxhetit, po në fakt përkundër faktit që ju përmendët që nuk dëshironi të ndikoni në aspektin politik, tashmë është e qartë që partitë politike nuk po e marrin koston e ndryshimeve në arsim, sepse kjo nuk kupton jo rrallëherë, domethënë një ndikim të drejt për drejt në aspektin e partive politike, ndërsa rezultatet e reformave pritet që të shihen shumë vite më pas. Kështu që nuk mund të mohohet se përgjegjësia për gjendjen në arsim ju takon edhe partive politike që gjatë gjithë kësaj kohe kanë menaxhuar në radhë të parë me Ministrinë e Arsimit. Në këtë drejtim unë e mbështes sinqerisht edhe ju përgëzoj dhe kërkoj që të insistoni në këtë çështje në reformave në ministri, sepse është e qartë se ata janë institucioni më i lartë që do të duhet jo vetëm të siguronte politika të mira, po të insistonte në realizimin e atyre politikave, dhe kërkoj vëmendjen e juaj që të ligji që e përmendi kryetari që e kemi në proces, të ligji për inspektoratin, të njëjtat kriteret sikur se i përmendet për ministri, pra profesionalizmin, kompetencën edhe ndërshmërinë morale, të insistoni apo të shihni mundësinë që të njëjtat kriteret të jenë parasysh edhe për ligjin për inspektoratin, duke pas parasysh se inspektorët kanë me qenë personat kyç apo kompetent që do të sigurohen për cilësinë arsim. Unë kam kërkuar mbështetjen e komisionit që të amandamentojmë apo të kërkojmë që edhe për inspektor të kemi një dispozit veçantë apo ata të kalojnë në një proces të një provimi shtetëror ose një proces i cili thjesht na garanton që personat më kompetent, më të mirë përgatitur profesionalisht dhe më të mirë në aspektin moral do të mbartin titullin e inspektorëve, po nuk e kum pas mbështetjen e komisionit në këtë drejtim, kështu që nëse meqense ligji është në proces, do të ishte shumë mirë nëse arrijmë me bë diçka në këtë drejtim, dhe po ashtu do të kisha kërkuar mbështetjen e juaj që të jeni shumë më të vëmendshëm dhe të keni më shumë rol në aspektin e monitorimit të ligjeve, sepse mjaft ligje nuk është se i kemi të dobta, por mungon pikërisht vullneti politik për implementimin e mirë të tyre. Kështu që konsideroj që ndikimi i juaj do të jepte efekte në përmirësim të cilësisë. Ju faleminderit. Ju faleminderit zonja Nagov, si fjalën e ka deputeti Albulena Halima. Faleminderit kryetar, faleminderit zonja Apostolova për ardhjen në komisionin tonë së kemi të nderuar. Ajo që e fat shumë mirë dhe është shumë e vërtet, fat që reforma çdo ditë që vënohet në Kosovë, ne bëjmë krim ndaj popullatës së re. Kjo është e vërteta, pra ne çdo ditë po bëjmë krim, derisa ne nuk po jemi në gjendje të bëjmë reforma. Në fakt, ne deri më tash kemi provu disa reforma, por unë mendoj që secila prej tyre ndoshta ka dështu për shkak që nuk është analizuar ndoshta mirë ose nuk është përshtat me vendin tonë. Ajo që ju e thatë është se në organogramin e ri që ju e keni para pa ta implementoni, fatë që ne kemi hasur në rezistencë nga ana e ministrisë, do doja të di cila është ajo rezistencë, sepse për herë të parë po e përmendi në komision, si që pat asnjë antar i komisionit nuk e përmendi subjektin e vetë politik, sepse ne në komision vërtet punojmë për arsimin, pa e mendu gati asnjëherë ose pa i thonë qëndrimet tona partijake dhe politike. Unë në komision harroj në cilin subjekt politik jam, por sot po e përmend sepse Ministria e Arsimit është ministri e cila udhëheq njërin nga antarët e subjektit ton, pra e takon subjektit ton, dhe unë e di që Ministri i Arsimit e ka çdo vullnet për ndryshim, madje ne si komision kemi qenë shumë të hapur, të ndihmojmë dhe jemi mundu se cili antar i komisionit dhe ka dhënë maksimumin për me ndihmu
në çfarë do forme Ministrisë së Arsimit, sepse si thash as që i mendojmë politikat partijake këto. Prandaj nëse keni hasë në rezistencë nga ministri, do doja ta di, sepse po më vjen shumë habi dhe do doja të ndërlidhesha me ligjin për arsimin shqip 1999. Ne i dim se cili antar këto pasoja që do të mund të ndodhnin buxhetit të Republikës Kosovës, por ne jemi shumë të interesuar ta kalojmë këtë, por ta gjejmë një formë e cila nuk do ta pengonte ose nuk do ta bllokante buxhetin e Republikës Kosovës. Prandaj në takimet që jemi pas gjatë shkurtimit këtij projekt ligji që do t'i kemi, ju e keni pas përfaqësuesit tuaj, besoj që edhe në takimet e ardhshme do ta keni përfaqësuesit tuaj. Ne jemi të interesuar që ta gjejmë një formulë e cila nuk do të ndikonte aq shumë në buxhetin e Kosovës, por që ne do t'ja njohim atë statut mësimdhënësat të asaj kohe. Faleminderit. Urdhani fjalën. Faleminderit drejtori i Komisionit, shëndetje ambasadorën Apostolova dhe gjithë mysafirët, media. Unë do të jem shumë i shkurt duke ditur edhe kohën e limituar me cilën e kemi. Unë vetëm do të kisha kërkuar që të kemi fonde më të mëdha për të rinjët, për organizatat e ndryshme, të cilat funksionojnë në Kosovë. Unë e di që keni vënë një punë shumë të madhe, Bashkimi Evropian ka vënë një punë shumë të madhe për të rinjë dhe organizatat të rinjëve të cilat funksionojnë në Kosovë. Mirë po kisha kërkuar që fondet për ta kadër Bashkimit Evropian të rritet. Faleminderit. Faleminderit, me që deputet tjerë nuk ka të paraqitur për fjalë, para se ta përmbyllë, nëse ambasadore dëshon edhe një herë me marrë fjalën. Urdhëroni ambasadore. First of all, I would like to thank all of you for your comments, proposals, criticism, questions, because this is our first meeting in this format, and I can reassure you that it is not going to be the last one. I'm extremely serious, me and my team, that education is our real priority in the years to come. And all these reforms, which are actually quite heavy and which have to have the buy-in of Kosovo people, we cannot do them alone. We need you, because you represent the people. We need the government. We need the political parties. I talk as well to all political parties and leaders, because some of you mentioned how important is the educational system and that it should be totally depoliticized. I think that this is crucial, and it starts from here. There are ministries and there are activities where political influence may be accepted, or at least is natural, but Ministry of Education is the place where political nepotism is absolutely out of even thinking. So you are asking me about the role of the minister. Yes, the minister is coming from NISMA. We have very close collaboration with him. I would say that he is very much dedicated to the work, but the minister himself alone cannot make the reform. The minister needs the team. The minister needs a very strong Secretary General, who is the Chief of Staff and who is actually controlling all and coordinating all the reforms which needs to be done. He as well needs directors, senior management, who are dedicated to the job and who are not implementing the policy of war on another party for recruiting people who do not have the expertise, and like that provoking a chain reaction which at the end of the day affects the educational system. So this is what I would like to see in the years to come. As I said, we have given to the educational system already 33 million. This is tremendously big sum of money. And I'm a bit worried because I see that these 33 million have not produced a tremendous result. Of course, we have built schools, we have built kindergartens. I'm quite aware that, for example, in Prizren, I think there is not a state kindergarten, and I could not believe it. How is it possible? So we shall look at that, of course.
But the money cannot make only the change in infrastructure. The money have to make the change in psychology, as you said. The teachers have to realize that there are new methods. The directors in the ministry have to realize that the working time is from 9 to 5:30 and not to 12:30. They have to take the responsibility of the different decisions that they make. So I'm very happy that the minister took up the initiative to have this kind of in-town home meetings with all the staff of the ministry to explain the seriousness and the responsibility of this ministry, to explain about the code of ethics which they have to have, the very high moral standards which they have to have. They have to be with clean historical background. They not have to be indicted. They are the example for the future generation. So many things really need to be done. I don't think that in my mandate, I am here another 2 years, I'm going to finalize everything what I want. But I'm sure that the EU is going to be involved in that in the years to come. And with your help and the help of your parties and representatives of which you are today, we are going to make a change. Thank you very much for this first meeting. And I hope to have possibility to talk to you every time there is an important law or an issue which we can share together. Faleminderit, ambasadore. Unë do t'i them edhe disa fjalë për fund. Spari për ne është shumë e rëndësishme që ju jeni të interesuar të bashkëpunoni me ne në fushën e arsimit që, siç thash edhe më herët, e konsiderojmë si fushën më të rëndësishme për të ardhmen e vendit. Po ashtu, po shpreh gatishmërinë në emër të Komisionit që edhe ne jemi të gatshëm të bashkëpunojmë edhe me ju, edhe me cilin do faktori cili angazhohet që ta ndihmojë vendin ton në këtë drejtim, duke qenë vetëdijshëm se para kryesore bie mbi ne që jemi në institucionet e këtij vendi, kurse ndihma juaj është shumë e rëndësishme. U përmendën se Bashkimi Evropian I ka shpenzuar në vetëm fushën e arsimit 34 milion, në fushën e arsimit janë shpenzuar edhe shumë milion të tjerë, por efektet nuk kanë qenë ato që do duhet të ishin, sepse mjetet ose nuk janë dedikuar drejt atje ku duhet, ose nuk është kontrolluar sa duhet se ku po shkojnë ato mjete dhe cilat është efekti I tyre. Me njëherë pas lufte ne kemi shpenzuar ose kemi post donacione ma shumë miliona euro për trajnime dhe atyre që kanë marrë pjesë në trajnime jashtë lëshu certifikata për pjesëmarrje, po asnjëherë për nxënje të diturisë dhe efektet e të shkuarit në ato trajnime nuk ka dhënë efekte të shkuarja në trajnime. Prandaj mendoj që përveç përkrajes organizative dhe përkrajes financiare, do duhet që bashkarisht të angazhohemi që ta mbikëqyrim punën, organizimin, ku po shkojnë ato mjete dhe cilat janë efektet të cilat I përfiton arsimin në Republikën e Kosovës. Natyrisht që jemi që reformat të ndodhen, sepse kështu si që jemi të gjithë po e shohim se nuk jemi mirë, po mendoj që reformat që duhet ndodhen, nuk po mendoj vetëm për këtë reforma në ministri, mendoj që atje ka nevojë për një reformë, po reforma në përgjithësi në arsim duhet të studiohet mirë, sepse Kosova ka kaluar në për një varg reformash gjatë këtyre 19 viteve dhe pasi kemi orë në fund një reforme, kemi konstatuar se nuk është reforma e duhur dhe jemi fut në një reform tjetër. Ma mirë është hupmi kohën fillim, derisa të përcaktohemi për një reform nga cila pastaj nuk do të heqim dorë se sa të konstatojmë pas investimeve të mëdha se reforma nuk është e qelluara. E përmendët ligjin për arsimin e lartë, është një ligj shumë I nevojshëm për arsimin në Kosovë. Ky ligj ka qenë në kuvend edhe në mandatin e kaluar, është penguar për arsye politike nga autoritetet e arsimit në gjuhën serbe,
besoj që tani do të gjendet një formë që kjo të kalon, po ashtu u përmend interesimi juaj i madh për pavarësien që duhet ta ketë agjencioni për akreditim, edhe ne jemi shumë të interesuar që ai agjencion të jetë i pavarur, ta kryen punën vërtet në mënyrë profesionale, sepse nga puna e tyre varet shumë çka në Kosovë. Po ashtu këto ditë është folë shumë edhe për ligjin për mësimdhënësit e viteve të 90. Dëshiroj t'ju njoftoj se ky ligj e ka marrë përkrajen unanime të këtij komisioni dhe ka kaluar në leximin e parë. Pas leximit të parë, ne si komision i kemi organizuar 2 diskutime publike, zakonisht e organizojmë ne, i kemi organizuar 2 për shkak të interesimit të madh të faktorëve të brendshëm dhe të jashtëm, dhe kemi kërkuar komente me shkrim dhe vërejtje konkrete për nene të caktuara. Tani më na ka ardhur një koment prej Bankës Botërore, po presim edhe komente tjera të ministrive, i kemi ftuar këtu 3 ministrit, Ministrinë e Arsimit si sponzore, Ministrinë e Financave dhe Ministrinë e Punës dhe Mirëqenies Sociale. Natyrisht që anëtarët e komisionit, një pjesë prej nesh kemi qenë edhe mësimdhënës të viteve 90, e dim, e kuptojmë angazhimin dhe kontributin e mësimdhënësve të atyre viteve, po natyrisht që kemi parasysh edhe kufizimet buxhetore dhe ne jemi të vetëdijshëm se duhet, kemi për obligim që t'ju dalim hakësh atyre punëtorëve, po natyrisht duhet kemi kujdes edhe që buxheti jon të mos e ngarkojmë buxhetin ma tepër se që ai mund vërtet ta bart atë bar. Dhe krejt në fund, njëra nga problemet që u përmend edhe nga kolegët këtu është arsimi i politizuar. Po, arsimi në Kosovë është shumë i politizuar, jo vetëm në ministri, ma shumë është në për komuna. Për arsimin vendosin njerëz të cilin arsimin se kanë preokupim tyre të parë. Kryetarët e komunës i vendosin drejtorët e shkollave, vendosin drejtorin e drejtorisë arsimit, do thotë kjo politizimi 100% dhe këtu patjetër duhet të ndodhin ndryshimet. Nuk mjafton që vetëm në ministri të i vendosim ekspertët, por ekspertët e arsimit duhet të vendosen edhe në shkolla, edhe në drejtoritë arsimit dhe çdo kund tjetër. Përkundër investimeve të mëdha në arsimin në Kosovë, ne ende kemi shkolla që punojnë me trindërime, shkollat tona nuk kanë mjetet pune, laboratore, kabinete, dhe po ashtu në shkollat tona mungon llogaridhënia që duhet patjetër të kthehet, sepse pa llogaridhënie dhe pa vlerësim të drejtë të punës, edhe të mësuesit, edhe të nxënësit, edhe të udhëhesëve të shkollave, vështirë se do të ecim përpara. Siç thatë ju, unë jam shumë i bindur që ky takim që është i pari nuk do të jetë i fundit dhe besoj që në takimet tona të radhës do të bisedojmë për çështje krejt konkrete dhe do të mundohemi që bashkarisht të japim zgjidhje dhe të japim përkrahjen tonë në ecjen përpara në fushën e arsimit. Edhe një herë ju faleminderit shumë për pjesëmarrje dhe presim që të takohemi edhe herave tjera. Sa mirë me konë kryetar, full sa dush. Ditë herë në fjallin. Po që ata njerëz nuk kështë kryetar. Është plani punës, shidin kontakte të shkencës që të regu me Që du të aprovu qeveria në shkruajmë ashtu. Jo zyrtarisht të Thank you.
valor shoqërisë. Po, duhet lësh, duhet lësh. Institutet e